Një pyetje për specet, kur janë djegës është fjala, dhe sa të na vlon kjo, ta shfrytëzoj minutazhin më i leni më nxjerr material prej teje, sepse ke gjithmonë përgjigje shumë të mira dhe shikues tani dojnë. Kur janë shumë djegës, edhe nuk na pëlqejnë bash shumë djegës, po nuk na pëlqejnë as pa djegës. E dojmë një mesatare. A është e vërtetë që nëse ja largojmë këta damar? Po, nëse ja largojmë pjesën e para, edhe atë pjesën e damarëve, e pastrojmë mirë edhe gatujmë një herë, i heket sasia e madhe e djegësit. Shumë faleminderit shumë. Edhe kur gatuhet, po edhe kështu nëse doni me hëngër të freskët, kuptohet që speci mas shumë ti ka vlera ushqyese nëse veç e hajmë freskët. Për shkak të vitaminës C, po tani në momentin që për shembull bjen e kombinojmë me vajin, e kombinojmë me ufullen, i rritëm vlera tjera ushqyese që ndikojnë pozitivisht. Po. Ndërkohë po e presim 5 minuta dhe po kthehemi prapë.